Mirëmbrëma, të nderuar miqtë e emisionit Progres, kam kënaqësinë që po takohemi edhe sonte ashtu sikur zëte një tjetër. Para se të filloj bisedën me të ftuarat për sonte, dua të falenderoj sponsorët e emisionit, të cilët janë Promoplast dhe Intergraf, këto dy biznese të cilat e mundësojnë realizimin e këtij emisioni tash një kohë të gjatë. Sonte kam kënaqësinë që kam të ftuar dy studentë të mrekullueshme të Universitetit të Prishtinës, departamentit të gazetarisë. Do të flasim për një projekt që këto dyja së bashku me kolegët e tyre kanë realizuar dhe po realizojnë në vazhdimësi. Mirëseardhët, është kënaqësi që kemi të ftuar sonte Laurita Sopa dhe Arlinda Hajdaraj. Përshëndetje, Sherisa, dhe faleminderit për ftesën. E përmenda studentet mrekullueshme, sepse ju rastisht edhe ju kemi këtu, sonte këtu, bëhet fjalë për një projekt që ju së bashku me kolegët e departamentit të gazetarisë, po e realizoni në të mirën e komunitetit përgjithshëm të vendit tonë Kosovës. Na tregoni pak, fillimisht po nisim me juve, Arlinda, na tregoni pak si erdhi deri te ky projekt, për idejën edhe ku është qëllimi i tij. Në kuadër të lëndës, teori dhe praktik e marrëdhënieve me publikun, kemi vendos që me realizu një kampanjë e cila qëllimin e parë e ka ndërgjegjësimin e qytetarëve të Republikës së Kosovës. Andaj kemi mendu që kampanja me qenë mjedisore me titull ndrysho për Kosovën. Kështu që në fillim të semestrit, pra që në shkurt, kemi fillu dhe kemi punu në vazhdimësi që me ardhërin në fund të këti projekte. Tashme jemi në maj dhe që në fillim të muajit maj kemi filluar me postimin e videove, thënjeve apo edhe fotografive. Kështu që ne janë dashtë rreth 3 muaj ko që ne me ardhëri në fund të realizimit të këti të kësaj kampanje. Laurita, po besoj deri sa e keni finalizu idejnë dhe e keni përcaktu fushën e mjedisit si fokus i këti projekte ose kësaj kampanje, nuk është se ka qenë e lejtë, po besoj, kemi disa probleme ose shumë probleme që balafaqohemi si shteti ri, kështu që na tregoni pak qysh e vendoset idenë. Po, Shlerica, atëherë faktikisht, si që përmendja dhe Alinda, kemi fillu qysh herët, qysh në shkort, ideja ka qenë që me bëjë diçka, thjesht një temë që i prek qytetarët tonë, janë probleme shoqërore të cilat na ndiqen në vazhdimësi. Kemi pas në mendje fillimisht tema ndryshme, për shembull na e dimë që kemi pas raste të ndryshme të vrasjeve të grave. Kemi menduar se cila temë është tema më adekuate që ne studentët e nivelit master me bë edhe me realizu një kampanjë të tillë. Mirë po, duke pas parasysh edhe liberalizimin e vizave, e kemi po që një fenomen interesant që qytetarët e Kosovës vrejnë gjatë kohës kur vizitojnë vendet të ndryshme të Evropës, që tashme e kanë mundësin, është pastërtia, rregulli, mirëmbajtja, edhe faktikisht kjo është ajo që i pëlqejnë në shtetet e tjera. Edhe në Kosovë, fatkeqësisht, nuk po e gjejnë. Ne jemi mësuar që edhe një jemi si popull që pronën private, zakonisht e mbajmë shumë të pastërt, mirë po njëta nuk ndodhet edhe me pronën publike. Pronën publike zakonisht e konsiderohem si diçka tuaj, edhe fatkeqësisht që nuk duhet të ekzistojë, është në gjendje serioze problematike. Edhe kjo na ka bërë me menduar që është një disi tema kryesore që ne do të me prekë. Bashk me profesorin Arben Fetoshe dhe me asistentën Teuta Berisha, kemi menduar që kjo kampanjë do t'i dedikohet gjithë popullit edhe gjithë qytetarëve të Kosovës në formë të ndërgjegjësimit, të vetëdijes mbi problemet e ndryshme dhe pikërisht cila ka qenë që më ndryshu bashkë për Kosovën edhe pronën publike me pa si pronë tonën, si diçka që është një sfere për bashkët edhe do të bashkarisht më ndryshu këtë gjendje të cilën të gjitha raportet si vendore, si ndërkombëtare, e kam pa që është e shqetësuese. Madje si pas Agjencisë Evropiane të Mjedisit, Kosova renditet si një ndër vendet më të rrezikshme sa i përket ndotjes së ajrit, ku bashkë me to vijnë edhe smundje të ndryshme kancerogjene dhe po ashtu edhe vdekjet e parakoshme, ku raportet thonë që prafërsisht rreth 100 bashkëshqetarë tonë në vetë vdesin për shkak të nivelit të ndoqës së ajrit. Edhe ky fenomen të shqetësues, kemi menduar që është tema adekuate që na me ngritë si çështje serioze dhe alarmuese për shkak të statistikave që janë të frekshme me qujt ashtu. Dhe njëkësisht, krejt ideja ka ardhë
prej sferës publike dhe private, dalimi mes të videojave, dhe kemi menduar që në bazë të produkteve të ndryshme, si që janë videot, podcast, materiale tjera, fotografi, të cilat janë realizuar nga vetë në studentët, me qenë ato që me i shpalos të publiko edhe një të nko me pas ndikimin e tyre. Ku e keni parë rëndësinë e realizimit të kësaj kampanje, pavarësisht asaj që e tha ty Laurit, ne e dimë se këtu jetojmë dhe e dimë pak a shumë qysh ka pasë dhe maherët kësi loj kampanja dhe thirrje të ndryshme për me rujt mjedisin, po që në fakt nuk është se kanë pasë atë ndikimin që ishtë dashtë me pasë sigurisht. Si e keni identifiku si problem, pavarësisht që problemi vetë se ka ekzistu dhe vazhdojnë me ekzistu? Po, është e vërtet, si që tha Alinda, e gjithë projekti ka qenë një si cunë që është nga fillimi shkurtit, edhe një ndër vetit ose elementet kryesore të kampanjave është hulumtimi. Për mes hulumtimeve, ne kemi pa se gjendja në Kosovë është e serioze, për shkak se duke u bazu në hulumtimet në 7 rajonet e Kosovës, në 7 kryeqendra që Kosova i ka, kemi pa që menaxhimi mbeturinave, ndoqja e lumenjeve, degradimi tokës, cilësia të jetë e keqe e ajrit, janë ndër elementet kryesore me cilat ballafaqohet Kosova, janë problemet kryesore. Andaj ky hulumtim na ka bërë me besu dhe ka qenë një shtysë edhe më e madhe që ne më thonë që po, që ky është tema që ne kemi me u marr, edhe duke pasur parasysh që zakonisht për këto problemet, me të drejtën janë shoqëritë dhe organizatat e huaja që më shumë e adresojnë problemet e mjedisit, po një të nkohë edhe zbatimi politikave gjelbra është munges në qoftë në institucionet lokale dhe në ato qëndrore, ose më mirë me thonë zbatimi i tyre është munges. Andaj me këtë kampanjë bashkë për Kosovën, për ndryshimin e Kosovës, na kemi marë parasysh që përveç vedisimit, përveç të daljes në dritë të problemit për mes fotove, për mes produkteve tona, me qenë edhe vedisimin në raportimin e problemit. Ideja ka qenë që na me raportu edhe kur e shohim dikë të hedhë mbeturina në rrugë. Të thotë janë gjërat të vogla që realisht i shohim çdo ditë, ballafaqohemi me to çdo ditë, po nuk ndërmarrim veprime. Edhe kemi menduar që përmes kësaj kampanje na me fillu prej hapave të vogël, prej fëmijëve, e me vazhdu deri tek audienca e gjerë, deri tek moshuarit, edhe me pas një efekt në gjithë shoqërinë kosovare. E përmendet që në fillim që është një kampanjë që u realizu për 3 muaj rresht, po besoj angazhim i tërsishëm i gjithë grupit që ju keni punu, po na tregoni pak për bashkëpunimin që keni pas mes kolegëve, po të njëjtën kohë edhe sa ju ka marr kohë pavarësisht asaj që ju e keni pas obligative, ka qenë një angazhim shtesë. Atëherë ne në këtë lëndë dhe përgjithsisht në vitin e parë në master jemi rreth 15 studenta aktiv, kështu që secili jemi munduar që me marr një punë për cilën kemi më shumë aftësi edhe talent. Për shembull, unë për vete jam marrë me pjesën e dizajnit të fotografive të rrjeteve sociale, pra për TikTok, Instagram dhe Facebook, për shkak që në këtë pjesë jam e mirë, pasi që merrem edhe me pjesën e dizajnit grafik, kështu që kjo më ka ndihmuar që unë me realizu detyrën time në mënyrën më të mirë. Për pas meje, ka edhe studentet e tjera, fatmirësisht, cilat të merren me montazh, me video, apo edhe kanë talent në të shkruarit. Kështu që jemi mundu që si cila me i bashku forsat që me ardhë në një rezultat i cili kishme qenë i knashëm edhe i arritshëm. Na janë dashtë rreth 3 muaj ku, po për si cilën ditë jemi mundu që me dhonë maksimumin si cila në bashkëpunim me profesorin e lëndës Arben Fetoshi dhe asistentën Teuta Berisha, të cilët na kanë mbështet në vazhdimësi. Diçka tjetër që deshta me përmend sa i përket kësaj pjese, është një problem i të cilin e kemi hasur që në fillim, ka qenë për pas hulumtimeve që i kemi bo në cilin rajon të Kosovës, me pa ndotjen që po bëhet në ato vende apo e kundërta është pastërtia në nivel, e kemi pas edhe një problem tjetër që ka qenë emri sloganit, për shkak që sloganit është diçka që t'identifikon, edhe kemi dashur me qenë një emër i cili na identifikon më së miri.
Kështu që kjo praprakisht ka qenë nisma jonë edhe rezultate deri këtu ku jemi sot. Mbas hulumtimeve përmendet se dyja që keni dalë në teren dhe keni parë në rajonet kryesore të vendit, si është gjendja me pastërtin. Na tregoni pak kështu kur i keni krahasu cili qytet ndoshta ka dalë më keq, cili tjetër ka dalë pak më mirë, si ka qenë gjendja? E përmendit dhe Laureta që në të gjitha rajonet e Kosovës kemi bërë hulumtime ku kemi nxjerr fotografi apo video prej këtyre vendeve. Kështu që diçka që na ka rënë sy, fatkeqësisht apo fatmirësisht, ka qenë komuna e Deçanit, e cila njihet për pastërti dhe që vendet e tjera fatkeqësisht kanë qenë të mbushur apo them me mbeturina. Kështu që gjatë këtij hulumtimi që e kemi bë, ka rezultuar që komuna e Deçanit me qenë njëri ndër qytetet më të pastërta. Kështu që mendoj pse jo edhe qytetet e tjera me marr shembull edhe me vazhdu me qenë të tillë. Për shkak që është mirën tonë. Patjetër dua të pyes tash për të kundërtën, në cili qytet doli që është me gjendje më të keqe? Po edhe ashtu siç edhe njihet Termocentralia dhe BE Kosovës janë ndër ndosit kryesor. Andaj rajoni i Prishtinës padyshim që ka dominuar në këtë pjesë. Në anën tjetër është ndotja nga trafiku, kaosi urban, të cilat vazhdimisht ndikojnë në ndoqen e Prishtinës edhe rajonit Prishtinës në përgjithsi. Mirë po, sa i përket menaxhimit të mbeturinave, ka qenë një problem i pothuajse shumë rajoneve, për shkak të mungesës së burimeve njerëzore, njëkohësisht mjeteve të tjera, edhe në këtë rast fatkeqësisht duhet të themi që është faktori njeria i që më shumë të luan rol në këtë problem serioz të Kosovës. Nuk e di kur e keni bërë hulumtimin, Feriza, e kemi pas një kohë problem me çështjen e mbeturinave pikërisht. Si doli qyteti jonë me qemi këtu nga Feriza i nuk mund të leoana? Po, në rajonin e Feriza i te kemi po që qështja mbeturinave ka qemi me të vërtet problem, përshkak se pak ja më parë, u shpalla dhe gjendje emergjente këtu. Në këtë rast përveç mbeturinave të shumta deponive ilegale që fatkeqësisht mundohen të mbyllen një të kohë, po në anën tjetër hapën të tjera të reja, është po që edhe këto organizatat të cilat merren apo institucionet të cilat merren me çështjen e mbeturinave kanë pas probleme ndër vete dhe është po që menaxhimi jo efikas i mbeturinave ka arrit që Feriza i me qenë një prej vendeve më të ndotura sa i përket Kosovës në aspektin e mbeturinave, njëkohësisht edhe mungesa e implementit të ujrave të zeza, të cilat është ngjecje në mes të institucioneve lokale dhe atyre qendrore ka bërë që gjitha ujrat e zeza të derdhen aty ku nuk e ka vendin, në lumin e Nerodimës. Dhe fatkeqësisht gjendja në Ferizaj është po që nuk është e mirë. Mirë po, jemi munduar që përmes fotove dhe përmes videove që edhe pjesën e qytetarëve të Ferizajt me ndërgjegjësu, njëkohësisht sikurse edhe institucionet në zbatimin e politikave gjallë, pra ashtu si që edhe thash me herët. Dhe për këtë dua të theksoj se ka shumë forma të cilën njerëz duan apo nuk duan të pranojnë të vërtetën. Disa thonë që ndoshta përhapja e lajmeve të këqija nxit dhe ndikon që ato të rriten edhe më shumë. Ndërkaq disa teori tjera thonë që nxitja bëhet më e vogël atëherë kur njerëz janë më të vetëdijshëm. Për këtë arsye ne kemi vendosur që kampanjën tonë me fokusuar në dy format, në pasqyrimin e bukurive natyrore të Kosovës në njërën anë, dhe në anën tjetër edhe pasqyrimin e gjendjes jo të mirë sa i përket ndotjes ambientit në Kosovë. Në faqën tonë, në Facebook, Instagram, po edhe në TikTok, mundën që qytetarët me po dy llojet e pasqyrimit të Kosovës në këtë aspekt, nga fotografitë shumë të bukura që i kanë realizuar kolegët tonë. Si kanë pritë qytetarët këtë kampanjë? A e pritën me mesazhe ashtu direkte për çuse të cilat faktikisht i ka kampanja, apo ndoshta e morën si të mirë qenë edhe nuk është se morën shumë seriosisht? Ne me qëllim i kemi vendosë dy realitete, pra njënën fotografi apo video, kemi vendosë anën pozitive dhe në anën tjetër atë negative, në njërë që njerëzit
me i bindë dhe mi ndërgjecu lidhur me këtë problem që pëndodhë realisht gjithdo ditë në vendin tonë. Kështu që unë besoj që mesajën e kanë marë, edhe besoj dhe shpresoj shumë që kanë me marë iniciativen edhe vetë ata që me ndryshu vendin tonë. Ne, si popull, zakonisht temi që jemi shumë patriot, po unë mendoj që kjo ndodhë veç me rastet veçanta. Kështu që ne duhemi me qenë patriot gjithdo ditë, edhe patriotizmi është edhe në këtë formë, me mbrojt vendin tëndë, njërë që me na pas lakmi edhe vendet e tjera, turistët apo kushdo që neve na vizitojnë. Kështu që mendoj që kjo nisën prej njëve studenteve, ka me përqu një mesaj shumë të fëqishëm tek gjithdo qytetar i Republikës e Kosovës, po për pas qytetarve të thjeshtë, edhe qëllim tjetër i kësaj kampanje ka qenë që mi ndërgjithsu edhe qendrat lokale, njërë që me marë iniciativa për mbrojtjen e ambientit dhe për pastrimin e qytetit. Kështu që besoj që mesazhi është vetë i disha. Deri kur keni planifikuar që kampania të jetë aktive dhe ta përmbyllni mandatin? Ne tash jemi vetë në fund të semestrit, kështu që me përfundimin e këtij semestri besoj që kampania do të përfundojë. Në qovë se do kishim pasur funde apo ndim prej dikuj tjetër, besoj që kampanja vetë se kishte me vazhdu roljen e saj, por në rast të kundërt nuk e besoj që do të ketë diçka këtë pjesë. Me që përmende pak pjesën e financave, a kini pas financim për realizim në kësaj kampanja, a ka vështirësu mungesa e tyre apo jo? Jo, financim nuk është që kemi pasë nga askush, është vetë iniciativë e neve studentëve, në bashkëpunim, si që thash, me profesorin Arben Petoshi dhe me asistentën e lëndës Teuta Berisha, kështu që të gjithë se bashku, me ato mundësi tona, jemi mundu që me ardhë në këtë përfundim dhe me realizu këtë kampanjë. Kështu që ndim nuk është që kemi pasë nga dikush në këtë pjesë. Edhe pse besoj që kishen mirë me qenë e kunder ta e kësaj, përshkak që është në të mirën e gjithë neve. Është vendi jonë, kështu që duhet gjithë me marë rolin edhe iniciativën që me mbrojtë, me bu ndryshimin prej vetës, që është edhe vetë emri i kampanjës ndrysho për Kosovën, me qenë e vetë ndryshime. Për fundua t'ja u marë kështu nga një përësi edhe për të nëbjën në bisedën për sonde? Po, atëherë, vetë qëllimi i kampanjës është vetë se i ditur, ne i bëjmë thirrje të qytetarëve të Kosovës në bashkohen në këtë iniciativë. Ata mund të në bashkohen edhe duke klikuar në faqet tona në llogaritë sociale, si që është Facebook, Instagram dhe TikTok, Ndrysho për Kosovën, në të cilën janë plasuar disa video, disa fotografi, do të plasohen dhe podcast me mesazhet e tjera nën tematike, si që është për Kosovën e gjelbër, për Kosovën pa smog, për Kosovën me burim e uji, për Kosovën pa mbeturina, për Kosovën fisnike, dhe duke i pa këto video të realizuara kaq bukur edhe me kaq përkushtim nga studentët, besoj që do që pëlqej dhe një kusërë do ndikoj në vedisimin e tyre dhe në realizimin e gjendjes si që është në të vërtetë. Mesazhin kryesor vetë se e tha edhe Laureta, po kisha dashur në shtu edhe diçka tjetër. Zoti na ka jap bukuri shumë të madhe Kosovës, kështu që mos jemi ne ata që e ndotim, por jemi ne ata që reflektojmë edhe që e mbrojmë vendin tonë. Kështu që bukurinë që na ka falë Zoti, ta rojmë dhe mos ta shkatrojmë me vetë duart tona. Faleminderit shumë për prezencën e juaj sonte këtu. Po shpresoj shumë që qytetarët me arrit me u vetisu dhe me i kuptu drejt këto video, fotografi dhe mesazhe në thelb i cili do të na ndryshon të jetën kështu gjithë Kosovës për një ambient të pastër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë për juve. Shikues të dashur, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen. Ju le ta kemi të ajtën ardhshme, natën e mirë.